Norar të punën se në pauzë. Mantel Bardhët nuk e kanë problema së dalin jashtë objekteve shëndetësore me uniformat e punës, ani pse kjo është ndaluar. Për këtë punëtorët shëndetësor kanë marrë vërejtje shumë herë nga menaxhmenti që KUK-s. Drejtori i shërbimit Spitalor Klinik Universitar Cur Gjocaj, së fundmi ka vendosur që ta themeloj një komision të veçant, i cili do e bëj monitorimin orarit të punës, vijushmërinë në punë si dhe përfshirën e respektimit të uniformës, që kërkohet brenda institucioneve shëndetësore. Shpend Fazliu, zyrtar për informim në ÇKUK, ka thënë për televizionin se përmes një qarkoreje informative, janë njoftuar klinikat që punëtorët e kanë të ndaluar rrepsisht me uniforma që punojnë brenda institucioneve të dalin jashtë hapësirave të ÇKUK-s. Natyrisht kjo dukuri është e ndalueshme dhe nuk lejohet që brenda jashtë institucionit të dilet në uniforma që shfrytëzohen brenda për brenda institucionit, sidomos duhet theksuar se është rrepsisht e ndaluar të dilet me uniforma që shfrytëzohen brenda sallave të operacionit. Ka pasur edhe raste kur komisioni ka vrejtur dhe sigurisht që rekomandimet dhe vrejtjet e komisionit për kac, por edhe vrejtjet që vinë nga inspektoratit të ndryshme, menëherë ju përcillen klinikave për kacet, drejtorve të klinikave për kacet. Fazliu deklaroi se ata që nuk e respektojnë këto vendim do të gjobiten. Punëtorve shëndetësor t'ju bëhet me dije edhe njëherë se gjithë ata që vrehen, që nuk po respektojnë këtë vendim të shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës, do të gjobiten, qoftë gjob materiale, por edhe gjob tjera, sanksione tjera që i parashë legjislacionin e fuqit. Ndërsa Ibrahim Tërshnjaku, kryeinspektor sanitar në Agjencinë e Veterinës dhe Ushqimit, tha përmes telefonit se tani ka rënje të punëtorëve që dalin me uniforma në orar të punës. Ne kemi pasur inspektime me theks të veçantë tek ata punonjës që defilojnë me uniforma të gjelbërta nga klinika në klinikë, ndërsa për punëtorët tjerë që punojnë në raportet tjera vetëm uniforma të bardha është në rënje numri. Ai theksoi se dënime nuk kanë dhënë, vetëm janë drejtuar ÇKUK-s dhe se tani është në kompetencën e tyre të merren me këtë çështje.